Në vim të aktiviteteve kushtuara Gjergj Fishtës, klubi letrar Ndos Gjetja në Lezhë ka zhvilluar orën në Muzës Poetike. Të pranishëm ishin poetë e publicistë të njohur të letrave shqipe. Përgj Zogaj u ndal tek vlera e këtyre aktiviteteve që nderojnë Fishtën. Janë veprimtari shumë serioze, një numër i madh veprimtarish dhe i shkon Lezhës që të jetë si epiqendra e këtij 150 vjetori, por sigurisht që ky është një jubile për gjithë Shqipërinë, për gjithë komin shqiptar, për shkak se për masat e Fishtës janë të tilla. Por Lezhëa ka detyrime, po themi, më shumë, sepse ka dhe krenari më shumë për faktin se Fishta ka jetuar këtu. Sot është një nga veprimtaritë. Në paradën e veprimtarive është takimi i klubit letrar Ndos Gjetja. Ky është një klub serioz që funksionon prej kohësh. Ku janë bashkuar krijues të Lezhës në vazhdim një traditë që e ka Lezhë dhe është gjitha është një homazh për Fishtën. Hekuran Koka, kryetari i klubit letrar Ndos Gjetja, tregoi më tepër mbi këtë aktivitet. Përveç se 150 vjetori i dinjes Fishtës, që është një vit jubilar i jashtëzakonshëm, është vit jubilar edhe për klubin e letrave Lezhë, pasi është viti 10 që ne japim çmimet ore muzës. Kjo ka përku dhe na ka obligu që me bëjmë diçka më shumë se sa vitet tjera. Dhe faleminderit, na kanë ardhur miqt, na kanë ardhur nga gjithë trojet shqiptare kemi mysafir sot. Gjatë këtij aktiviteti u bën disa interpretime të poezisë sa Gjergj Fishtës. Jo po, as desh djalli shqipo. Jo po, as desh t'hasmi shqiptar. Që pra sot, po ka Shqipni. E që pra sot, po ka shqiptar. Ka Shqipni për Zotin. Ka shqiptar që qarka të Zotit. Ato e mbojnë, pri kur gjasë sema.